de canaruor, rugne alauz. Nu cu vir mânjami. Ua fale alau, hoge fendi, să nu cu delcoa. Ropatel për të nxirë lekun se kanë fëmijë për të rritur. Kan halle. Jo, po të duan e gjenë gorë, si që gjenë edhe për fund të tjera. Shati ishte e gërsuar. Njështë janë bërë tamaqar, ziliqar. Janë shtuar grindjet, rajet, veset. Ja, yeah, ju, këtu. E keni shtuar aki. Mese bepe dhe pase bepe. E po, nuk bën kështu një muslimani mirë. Sot kemi gëzim, o gjefendi. Në takon. Një gotë verë dhe ty nuk të bën keq. To për e shtafë, kur va. Se? Një pi prifti të pilurit je. Gjyshi ju ti rëmbeu prifti të bilë dhe u martuam e ti. Ka dhe kën kjo histori. Të rëmbeu firari, mu i ka urke bukur. Ti ishe selvi, a i trimi dukur. Qafir, qafir. Pastaj, dhe gjamia jonë kishka që? Shiko me kujdes, atje ku kanë në suvaja, kanë zirë kokën a postu. Allahu, Ekber, a i atje lartë, do të më marë hakun. Po mjerë fëmi tani që kanë një mësues qafirë si ty. Quanto te milleia Me këtë këngë ju lash, me këtë këngë ju gjeta. Nuk ka dalë në një këngë re për se vdanë këto vite që ka munguar unë. Vrasje për punë se vdaje e ka koqë nuk ka patur në këto anë. Pa vrasje nuk ka këngë, dashurie. Ja, si s'ka. Po historie e Gjemiles është me vrasje. Hataja e madhe e bën dhe këngën të madhe. Ja të E vranë, pastaj ngritur këngë, Këngë nuk e ngre ai që e vret, po ai që lëndohet shpirti. Por po nga ka qenë kjo Gjemilea? Nga vendi që i këndohet kënga. Tani të gjitha fshatrat e krahinës thonë ka qenë nga fshati ynë. Ka qenë e bukur. Kështu thot kënga. Nga zemate, ha? Edhe këte e thot. Groja pa nazës i gjella pa kryp. Që do... E vranë të gjorën. E vranë. Në ferë shpirti ati që e vranë. Gjemilesi në dritë shpirti në parajsë. Ta ngrëm një në kujtim të Gjemilesi bukur. Po, më. Ha? Dhe ja këndofshim brez pas brez. E nuk pi për një lavire. Ja dhe një burë në musjarë. Nuk është burë, është djallë akoma. Ha, po s'ka fajtë. Nuk ka dili zeti nazë i Gjemiles. Të roj kujtimi i Gjemiles, dëshmore së madhe të dashuris. Të roj. Brum! Ja të pute, ja të vras, ja të të Gjemik, o gjemik, o gjemik, o muto gjemile. Shumë të koqës Vëzë të qëmë
Servet, bën mirë që këtë ratë të fejohesh. Dhe kur të vish herën tjetër, martohu dhe bëj një dasëm që ta mbajmë në fshatin. Do martohem kur të bëhem 50 vjeç. Sa? 50 vjeç. Pa dëgjoni, dëgjoni. Serveti thot se do martohem kur të bëhem 50 vjeç. Jo, po kur të bëhet gjys, ta ka për fëmijët apo turja. Sa më ra keni ti martoni njerëzit, ë? Ti bëni si veten tuaj. A e dini ku punoj në Amerikë? Në Steel Country Club të Bostonit, ku mlidhen milionerët e hekurit dhe të çelikut. Nuk hyn dot kushdo aty. Mermer e florin nga doqet e hedhërsit. U shërbej femrave më të bukur të Bostonit, që janë supe dhe lërë zbuluar, e të dehin me ato erërat e mira. Ju më thoni, martohu, futu në qitenet e Gjigjos edhe të kyka të gjibardoshit. Të lësin e manë. Boksi. O s'kini fajt. Ku ta dini ju që është sinemaja? Që është Charlie. Buster Keatoni që të bëjnë të vitesh gazit me karajunës lëqet e tyre. Po Jack Dempsey, e dini kush është? Nuk e dini. Është boksier. Grushtaxhi. Champion. Më i forti i botës. Që mëndë e dynjanja pas tyre. E për hë, do bi qef. Se ka shumë lezete Amerika. Martesa le të pres. Fëmi nuk kam dërmën të bëj. Dua të roj si pasha, e të vdes si pasha. Marto e bëj fëmi se ka thënë Zoti. E ke gabim. Zoti ka bërë meshkujt e femra, jo burre grua. Po ku ta dini ju, se ju veç grave tua nuk e një parë femër tjetër. E unë, nuk numërohen. Kam nime me menje, zot një sërvet. Na ke bon një lecion një moraliteti që do të afyën të cilin do që do të negjonte. A kështu mendojnë gjithë njerëzit atje në Amerikë? Jo, zot i kryetar. Kështu mendoj unë. Edhe ca tjerë si puna ime që kanë dy pare mendës. Sërvet, e vendosa, do vi me ty në Amerikë. Aman, ore, të ngope me dhe unë njerë në fëmër se tiqa, ore, tiqa. Bëllë gojnë e të pësës se tërda ty. Që e frutët e parat lecioni tu, zot një sërvet? Se mos i ka me gjithë mund të ato i thotë, zot i kryetar. Unë kënaqem se sërvet i thotë gjërat shjeto. He, bardosh, bardosh. Ne bëjmë shakan, ti mërë paran, he? Eh? Ma bore nga goja. Gotën e kam bosh. Do të ambush as do të ambush varet. Do të shojmë pastaj. Të gjithëve ju kam iqë dhe më gëzuat sonë të saska. Djali që më leo dhe i se kam para koma surat, e do një emër. Dhe një burë që ti marë flokët. Servet, të dua kumbarë. Meri flokët djalitim. Mos ja prish. Praj, më qëftë. Ajde, praj. Bushi, bardosh. Bushi. Të lumë, sërë. Dori, bukoros, ja dori. Si e me kjerën e dori, dori, bukoros, ja dori. Si e me kjerën e dori. Ajde, me jetë dhe shëndet. Të naroj djali, o birë. I qëra se shoko. I qëra se gjiro. Arjolla. Mirë bërë. Ashtu bërë edhe qaftyri i vitat u leve ti. Eja. Eja të shojsh të të birë të të shoqe. E bërë e kapedanin. Ma bërë e qefin.
Tani jemi dy meshkuj në këtë shtëpi, ti edhe unë. Kam shumë gjëra në kokë, Bir. Mashtove kurajën dhe jeta nuk më trëmb. Do vi dita që shtëpisë tonë ti kthehet nami që ka patur. Ti do e kthesh. Nipi i Gjonit dhe stërnipi i Lekës. Gjigjo, ashtu do ja vendosë emrin. Gjolek. Ashtu ja vë. Gjolek. Gjolek po. Djali Arbazit apo. Të të puth që qeqo aty tani që flëhes kupton gjë. E mos prit nga unë të puthura i argavitje se si janë punë për burra ato. Po ka kush e puth që u puth në neja. Dalet të puth dhe ty o bjerë.